Unë mendoj që Berisha nuk ka ndryshuar dhe kjo është gjëja më problematike. Do të thonë, unë nuk e prisja që në kohën e tij, në epokën e tij të jo të qetësimit, po një lloj reflektimi. Pra se është faza e tretë e jetës tij politike, e faza e tretë e jetës tij politike njerëzore. Është një fazë në cilën ne themi, do të thonë që gjyshrit janë më të ëmbël me niprit dhe mbesa se që janë prindrit. Pra, në këtë fazë, në këtë moshë tjetës, unë i uroj që të ketë jetë shumë të gjatë, sa më të gjatë, por në këtë moshë tjetës, unë besoj që reflektime dhe zbutja dhe një loj gjersia, duhet ishte një virtyt i njeriu të madh, i cili shkon bashkë me eksperiencën, 30 vite pushtet, se pamërsisht se s'ka qenë në 30 vite kryeministër apo president, ka qenë shumë vite dhe pastaj ka qenë shumë vite influent i madh i opozitës shqiptare kur kanë qenë në opozitë. E pra ky njeri në këtë fazë të jetës vet, patjetër që duhet tregonte gjerësi. Pra nuk mund të thotë që diku lexova se nuk kam arritur ta dëgjoj vet për shkak të mungesës kohës që diku në njërën nga këto foltore thoshte unë reflektova dhe thash pse ma bëri këtë SBA-ja dhe po atë natë nuk më zuri gjumi dhe vendosa të rikthehem politikë mbasi kisha thënë s'kthehem kurrë. Pra kjo adrenalin që 24 orëshe e vendimeve 24 orëshe që hedhin poshtë gjithë kohezionin 9 vite, nuk kthehem kurrë, nuk kthehem kurrë. Tregon një shpejtësi marrësh vendimesh që nuk i qaset pjekurisë së moshës ti edhe të kohës ti politike, e cila du t'ishte kritësisht tjetër në logikën time. Unë do e prisja që Sali Berisha t'ishte një senator i nderuar i Partisë Demokratike, të mund t'ishte një nga njerëzit që trashgonte eksperiencën me merininë e Partisë Demokratike, që të mund të thoshte gjithçka që nuk e thot do të në publik, po mund të thot me ata që do t'ja trashgoj Partinë Demokratike, dhe do të trashgohet Partinë Demokratike, se sa njeriu i cili lufton me tezën e demokracisë të partisë pasi në 30 vite i dha të gjitha provat se në cilin nivel është demokracia brenda Partisë Demokratike. Cili nivel është demokracia brenda partive politike në Shqipëri është na e dim. Largë asaj që do doja unë, besoj do doja edhe ti. Por pas 30 vitesh që provat janë dhënë, të thuar që unë tani nis nga e para, kam përshtypjen që jemi në një absurd të madh psikologjik së pari. Pastaj në një kontratem të madh midis përvojës, maturisë, mençurisë, gjerësisë që duhet kishte ai, që ta lindte Partinë Demokratike të ecte edhe sikur në një moment të caktuar siç e ka ai tash i vështirë vendimin non grata nga Shtetet e Bashkuara, kjo t'i dhimbte sepse le të themi që nuk është mënyra më e mirë për të përballuar jetën politike në fund të saj. Por gjithsesi këtë vendim e kishte dhe duhet ta merrte. Në djenin tënde, për është në ngrata, Sali Berisha? Ose në bindjen tënde, ose në përshtypjen tënde, sepse tani paka shumë të gjitha janë thënë dhe ju i dini, po në thoni a e sa mund të thuat, ti dhosh politikë. Po nuk, pse është në ngrata, derisa nuk është bërë publike me gjithë se kanë qënë shumë kërkesat dhe të ndryshme nga individa, po persona politikë, derisa nuk është bërë publike, besoj që kjo qëndron në konfidencialitetin e Departamentit Shtetit, o nuk kam qëfar të shtoj kësaj, sepse kam një qëndrim timin shumë parimor për këtë Rudin. Unë them që unë shpresoj që Sali Berisha ta qartësoj rene zez të non gratës, jo për vetën e ti, jo për personin e ti, por se është pjesë shumë e madhe historisë Partisë Demokratike. Dhe me thënë, nuk është një gjë për të mos reflektu edhe për të mos pas një lloj trishtimi, në qoftë se në historikun e Partisë Demokratike, lideri i saj kryesor, ka një njoll, do të mbetet me një njoll. Në këtë kuptim, edhe vetë historiku i Partisë Demokratike e pson një lloj goditje. Do thoni ju, sa e sa janë liderat që kanë dalë nga skena politike me korrupsion. Plot, shumica. Dhe partit kanë vazhduar jetën pavarësisht. Dhe partit kanë vazhduar dhe s'ka asë një problem. Në thënë, ka një habi shumë madhe këtu për diçka që ndodhë. Që ndodhë edhe në botën perëndimore, jo më në botën balkanike. Pra, edhe kjo është vlenë për të po po, këshu ndodhë. Ndoshta ka dekadencë një moment pushtetit të kushdo. Ka korupcion të njerës që kanë udhëhequr në perëndim. Nuk ka asë një tabu të themi që du të ketë në Balkan dhe ka në Balkan rëndshëm.
Kështu që nuk ka një problem fataliteti në këtë mes. Pra, nuk ka asnjë katastrofë që nuk përmirësohet. Por nga pikpamja e dëshirës unë do doja të ishte kështu. Të kishte një lloj pastrimi në këtë situatë. Por unë mendoj që ajo që e ka bërë kthimin e fokusit tek Sali Berisha, se janë shumë ata që thonë që në këtë botën politike shqiptare që ne shohim sot se sa korrupsion ka, pse e nisën aty? Qëndron si logjik. Qëndron e gjitha. Pse e nisën tek Berisha kur ke Ramën, ke tjetrin që ne mendojnë që janë të korruptuar edhe sot pushteti është problemi, nuk është opozita problemi, pse e nisën nga opozita? Unë nuk mendoj që është një nisje nga opozita, unë mendoj që patjetër ka një qëndrim ndaj klasës politike shqiptare, jo ndaj opozitës shqiptare. Nuk është një çështje që unë mendoj që kjo është një kombane edhe për Edi Ramën, qofse një ditë do ta shikoj veten që do të teproj në autoritarizëm apo nuk e di në çfarë influencash të institucioneve, siç edhe e ka bërë. Unë besoj që është kombane për gjithë klasën politike shqiptare, nuk është çështje opozitës apo opozitës. Ashtu siç edhe e di që përgjithsisht vendimet merren jo për ata që janë në pushtet, të cilët duhet ekzekutojnë disa strategjit përbashkëta me ndërkombëtarët, edhe pa tjetër që kështu ka qënë, e 99% e rasteve, nisja edhe goditjes nga ndërkombëtarët nuk ka qënë nga pushteti, pra nga klasa që ka pushtetin, sepse janë të detyruar që disa projekte të caktuara të qojnë me një agendë suksesi. Dhe pasasaj, pa tjetër që shprehen me këdo që ka qënë pushtet. Pra nuk e shikoj si një qështje thjeshtësisht e Sali Berishën, shikoj si një qështje klasës politike shqiptare, cila du të ketë një tjetër përgjegjësi ndaj vendimarrjes. Dërsta, Berisha po e merë si personale, nuk po e trajtonë se t'il. Po e merë si marrëdhënie personale, po trajtohet personalisht. Sepse mundësia e ti për të tërhequr njerëz është duke i thirur ata personalisht, jo ideologikisht. Është thjesht. Dhe i ka thirur, duhet ta pranoj. Pa tjetër. Do me thënë, a i ka thirur njerëz të cilët e mbajnë mënd jetën e tyre të përmirësuar në kohën e Berishës. Po që e kanë shumë. Po dhe shumë ka i qënë Berisha në pushtet. Dhe pa tjetër që i njihet dhe letë njohim edhe është momentit të themi kreditin, po. A i ka vëmëndje ndaj kush, ku, si. Pra, kur Sali Berisha emronte dhe promovonte njerëz, kishtet qartë me këtë kishtet bënte, endeve ka momente në cilat glorifikohet, si që ndodhë shpesh, në me thënë me figura që kujtohen historie dhe me Berishën. Sepse Berisha ishte në kujtes, letë themi, në memorien kolektive të PD-s, pa mërësirë se për mua, a i ka influencuar totalisht gjatë opozitës e këture viteve. Do me thënë, për mua nuk a i qënë një leadership i Lurzin Bashës, ka qënë një dualizm i plotit të dyve. Nuk ka drejtuar Basha, gjatë se kohë, pra. Nuk mendoj që ka drejtuar vetëm, se paku. Pra, konsensusi dhe konsulta ka qënë absoluta. Dhe kjo ndjeje, kjo dje. Dhe pranoj. Edhe pranoj, exakt. Pranoj. Pranoj si një pasardës. Ne shumë shpeshe kemi thënë që ne nuk kemi partia atë vrasjes. Ne nuk kemi partia që vret bëbajnë. Kjo e djatha nuk e ka këtë tradit, e tjerë, e tjerë. Dhe në këtë sens është pranuar një mënyrë apo një tjetër. Dhe vazhdimësia e tyre me një loj koligjaritetit të vendimeve që e merin bashkë, duke si një gjë e natyrshme në partinë demokratike, unë personalisht nuk e kam parë shto. E kam parë si një dualizm të dëmshë. Ke folur, Grida? Për dualizmin? Shiko, Rudin, a i ndjehe nuk pranoj. Sepse po të pranoj do kisha folur. Nuk ishte në asnjë moment dukshëm, pra në mbledhje një kontradikt mes tyre. Dhe dresa s'kishte kontradikt dhe s'kishte mendim ndryshe, nuk mund të thuaj pse s'ka kontradikt. Se s'mund të ngrihesh dhe thuash pse nuk mendoni ndryshe. Por kjo provonte që s'kishte, që kishte një vi të përbashkët të strategjisë. Po për këtë nuk mund të ankohesh. Ajo që më shka shqetësuar gjithmonë, dhe e kam thënë një mënyrë apo një tjetër, në mënyrë shumë të butë, konfidenciale, se kjo s'mund të jetë ankesë, kjo është një çështje vendimarrje në fund fare. Që në fund fare, për mua, kjo nuk dëmtonte Sali Berishën, dëmtonte Lulzin Bashën, të kuptohemi. Vazhdonte e mbante Sali Berishën në kuotat e regjizorit dhe njeriut me kuotat larta, sepse partia në antarësinë vetë e kishte gjithmonë qëndrimin. E tha Basha këtë,
Po Berisha që mendon? Përsa kohë që kjo ekziston në teren... Po Berisha që mendon? Përsa kohë që kjo ekziston në teren, kjo e shpërbën forcën e cilit do lider të ri. Pas një diskutim. Sepse kjo është fakti që tani të kthehen dhe të thonë, ti ke pas mundësi kontakti me Berishën, aja ke thënë? Po së nuk mund t'i thuash këtë, Rudin. Ja, nuk mund. Ja, nuk mund t'i thuash këtë. Së mund t'i thuash këtë, aqë më tepër kur mes tyre ka qenë harmoni, se çfarë do t'i thuash? Po dëmton Lulzim Bashën, kur Lulzim Basha mendonte që ky nuk ishte dëm, por ishte vazhdimsi.